Si ka qenë përsekutimi? Kush, ndoshta nga gjithë ato që keni parë, që keni studiuar, kush ka qenë ndoshta prifti që ka vuajtur më shumë ti? Është fakt që duhet, është kisha katolike është më e goditura, që ka 67 pushkatuan edhe të vdekur në Burgje. Kur ka komunizmi, ka qenë rreth 200 prifteri. 67 janë të pushkatuar, janë shumë që kanë vdekur në tortura, që gjysë për gjysë të tillë. Të tjerë kanë vdekur nëpër Burgje, janë të më ndenu, më kanë vdekur në Burgje. Që që e ka hëngër goditjen më të madhe, është kanë kleri katolik. Që ka pësu një genocid në kuptimin e mirë fillë fjalës. Pse e kanë sulmu më të shumë, të ishin më të shumë të numër, kanë qenë më të përhapur, kanë qenë më të pabindur? Unë besoj që ata bashkin edhe po thonë një kulturë perëndimore. Me shpreh me fjalë të tjera quhet antropologji, një kuptim të njerëzit. Thot Gjergj Fish sa një polemik që ka bën në gazetën në Hylli i Dritës. E ka bën me Ismet Totën atë ko ishte dikur, ka kënë minister i mërëndshëm, kompletoj kënë mërëtit zëgë dhe uvar. Edhe kishte studiu në Francë, Ismet Totu, edhe kishte arme për idet progresiste, edhe Fishta me një kamgjik të fjallës ti, në bën një polemik. Në një fjallë, thot, nëse dhe të hiqet nga muzumet, Europës, gjithçka që ka lidhe me krishterimin, mesin murët bosh. Për që krishterimi është i lidhe me kulturën, që që ata dojnë terë, të që komunizmi ka da është terë. Nuk mund punote me një kulturë europiane, një kulturë të lartë, që këta e kishin këtë kulturë, kishin studiuet, e ishin njës të gjumëve të huje, ishin studius të fushëve të nëryshme, përvec si ishin klerikë. E ka bëndamin letë, me pretendimin se feja është një opium, e ka thënë Marksi, atëherë nuk bën gjatë tjetër vetëm i deh mendet e njerëzve, e lën luftën e klasave, revolucioni që qënë për para luna, e nuk e qënë pajtimi, që do të largohin njerëzi që predikojnë pajtimin dhe faljen, e do të vëhen për para tip feqër shehësh, tip me me të shehësh, tip me qërë baluk, në shta që qënë revolucionin para, pas të i bëjnë gjithë në grupë mërën, ata që e kanë shtynë revolucionin, bëjnë në grupë.